Tashti u bre lasht, si thot fjala, sepse lasht Shqipërinë kur ishte akoma vend i mbyllur komunist, në fund të tetorit 1988, ishte 27 vjeç atëherë. Kam jetuar në Zvicër për 16 vite, aty fillova edhe të shkruaja librat me radhë, duke punuar njëkohësisht për televizionin publik zviceran. Pastaj po për televizionin publik zviceran kam realizuar shumë dokumentar për 12 vite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pastaj u kthyem përsëri gjithë familja. Për arsye të ndryshme u kthyem në shtëpi, u kthyem në Zvicër. Tashti unë them në shtëpi sepse në thelb unë kam tre shtëpi. Kam Shqipërinë, kam Zvicrën dhe kam Shtetet e Bashkuara. Po shtëpia mbetet gjuha e nënës, shtëpia mbetet Tirana, edhe sa herë që kthehem është sikur me u kthyer në djep në një farë mënyrë. Ja, kjo është me pak fjalë historia ime personale. Kam shkruar 10 libra ndërkohë, 7 librat e parë të shkruar në gjuhën shqipe, 3 librat e fundit shkruar në gjuhën italiane. Të gjithë dokumentarët e mi të gjatë televizivi kam bërë të tërë, të gjithë dokumentarët i kam bërë në gjuhën italiane dhe tre prej tyre në gjuhën angleze. Dhe kjo, udhtoj midis botëve, udhtoj midis gjuhëve, edhe udhtoj midis dy gjuhësh të ndryshme komunikimi, siç është letërsia, që është një formë narrative, por dhe dokumentari është një formë tjetër narrative, një mënyrë tjetër për të treguar një histori ose disa histori. Dyzimi mes gazetarës së filmave dokumentar dhe shkrimtares, duket se për autoren e 7 librave në gjuhën shqipe dhe 3 sosh në atë italiane, nuk duket se përbën ndonjë problem. Në librat e saj, ajo dokumenton dhëmbjen e jetës shqiptare. Letërsia e saj buron nga dhëmbja. Ne jemi bitë dhimbjes në shqiptarët, sepse ju në Kosovë dhe ne në Shqipëri, për arsye të ndryshme, kemi qenë dy popuj të vuajtur dhe mbetemi dy popuj të ngatruar zorrësh, tashmë me demokracinë, por me demokraci shumë të brishte, shumë të akoma duke u zhvilluar, duke u bërë. Kështu që letërsia ime është, janë historitë e vendit tonë, historitë tona, historitë e dhimbjeve tona, nga kemi ardhur, kush jemi tani dhe si e shikojmë në botën sot. Duke qenë shqiptare, ishte e pamundur që unë të mos shkruaja për tokën time dhe të mos më preknin ato tema për të cilët vendosja të shkruaja. Natyrisht, jo gjithçka është vetëm shqiptare. Për shembull, libri i fundit ka një personazh shqiptar, por është një libër që zhvillohet midis Meksikës dhe Teksasit. Por pjesa dërmuese e gjithë krijimtarisë time letrare, si në romanet, ashtu dhe në vëllimet me tregime, kanë të bëjnë me shqiptarinë. Përpara se të filloj të shkruaj, ajo nis hulumtimin e gjatë dhe kjo mbetet mënyra e punës së saj, sidomos kur trajton temat e dhimbjes së vendit të vet. Hulumtimet shumta që zgjatën 7 vjet, çuan deri te botimi në vitin 2011 në Itali të romanit Luftë e vogël e përkor, kushtuar ngjarjeve të luftës së Kosovës. Shkrimtari shkruan për t'u lexuar, natyrisht. Është e kot kur thotë, "Ah, shkruaj vetëm për veten time." Jo, ke nevojë gjithmonë. Është sepse e shkruara është dialog në fakt. Edhe kur mendon është dialog, atë mendim që po i thua vetes brenda, është sikur po ja komunikon dhe dikujt tjetër. Kështu është dhe me letërsinë. Kështu që letërsia ime shkon në këtë drejtim. Ka nga që janë disa prej temave të cilat unë kam trajtuar, janë tema që i kam respektuar shumë dhe si të tilla, metoda ime e punës është një hulumtim i gjatë, pra një gestacion i gjatë për para se të filloj dhe të shkruaj librin. Për shembull, libri mbi luftën e Kosovës me 78 ditët e bombardimeve, mu deshën 7 vjetë për para se unë t'isha e bindur që ky libri ishte gati për të botuar. Për respekt asaj dhimbje, për respekt se ajo ishte dhimbja juaj, por ishte edhe dhimbja jonë prej shqiptarës që pastaj hapëm dyert dhe u njohëm dhe ajo dhimbje na njohu më shumë me njëri tjetrin, kosovarët dhe shqiptarët. Natyrisht do kishte qenë shumë mirë që të mos na kishte lidhur një dhimbje, por kështu ndodhi. Kështu që për respekt të dhimbjes
Dhe të gjitha saj që Kosova kaloi, unë erdha 5 herë në Kosovë. Derisa vendosa ta shkruaj librin, derisa çdo copëz e the puzzle ishte në vendin e vet për respekt të viktimave, për respekt kush e bëri luftën, për respekt të grave që e vuajtën po aq sa burrat biles në një drejtim e vuajtën në një mënyrë të tmerrshme dhe tragjike. Pra hulumtimi është në një farë mënyre metoda ime e punës. Sidomos, si që thash, kur janë tema që kanë me aktualitetin tonë, me të shkurën tonë fare të afërt, ose me të aktualitetin e tanishëm, me të tashmen. Ndërsa pastaj kur vendos të shkruaj një libër që është thjesht për letërsi, atëherë shkoj me fantazinë, shkoj me përvojën e jetës, shkoj si që shkon çdo shkrimtar tjetër. Por, a është letërsia e saj letërsi autobiografike? Dashuri e huaj, romani i parë, po. Është autobiografia e gazetarës që la dhëun për dashurin me një të huaj. E kam shkruar kur isha në Zvicër, fëmijët po rriteshin të dy, duhet kaloja nga historia ime dhe në përmjet ati libri ishte po, pjesa dërmuese e historia ime, personale, por ishte gjithashtu edhe një copëz jo e tëra, sepse një libër nuk mund jetë gjithë përfshirës, por ishte se si jetohej në diktaturë. Se si jetohej në diktaturë edhe duke qenë një njeri, një personazh publik, pra i privilegjuar në një farë mënyre. Ne u rritëm me kërcënimin apo me lutjen nga prindrit tan, kujdese çfarë po thuaj jashtë derës. Sepse për një fjalë goje të ikte koka, prindrit përfundonin në burg. Pra ne ishim fëmijë që u rritëm të plakur në një farë mënyre. Ndoshta kjo na poqi për para kohës, por unë e përdor shpesh këtë, u rritëm të plakur, sepse ishim fëmijë që nuk e gëzuam vegjlin, sepse edhe se fëmija luan me fëmijët e tjerë, se çfarë i ka ndodhur komshijës, se cilin kanë arrestuar atje, ose cilin kanë futur në burg, prindrit e flisin me zëtë ullët, por në dëgjonim diçka. Pra, rigiditetin ndër komunizëm ishte në librin tim. Autore e temave të rënda e të dhëmshme, romanin Hana, i akushton virgjëreshave të betuara për cilat kishte dëgjuar kur ishte shumë e re. Vigjërishat e betuara ishte një histori që unë mësova një ditë prej ditësh, isha 16 vjeqë në vitë 2 të gjimnazit në Mosgaboj. Komshit e prindrëve të mi dera për balë në palatin të 21 vjetori në Tiran, ishin të dy gjagjinaimi, e quaj e unë atëre të ashti kanë druar jetë, ishte Kosovar, nërsa e shoqe ishte nga Shkodra. Dhe kishtin pas një dasëm të madhe të familjes kosovare që ndërko kishin ardhur prej shumë kosh në fshatrat e Shkodrës. Dhe kur u këthyr nga jo dasëm, a i kishte siel 4 fotografi në bardezi, si qishin atëhere, dhe në mes të kësaj fotografi ishte këj burri gjatë, edhe gjithë fisi, thashon këj është agja i shpisi, thëm gjagjina im, këj qeshi dhe më dhëtë mua, po thë në i farë mënyre, thë po kjo është virgjinesh e betume. I thashon, për qëfar do me thënë, do rritesh dhe pak, tha dhe pase do të kuptosh. Me atë fantazin time, me kuriozitetin tim për të ditur se qëfar ishin, kur kaluan vitet, dhe më tha, kjo tha ndodhë vetëm në veri unë e Shqipëris. Dhe fillova të hulumtoja desha të shikoja këto gra burra, dhe duke ledzuar pas taj kanunin dhe duke ledzuar gjithë materialin që mund të mblidhja, u përgjë. Po që brënda meje figura e virgjëreshës betuar, sepse është një ngjarje revolucionare, por në të njëjtën kohë sklavërie, sepse që një grua, për çfar do lloj arsye, të marri një vendim të tillë, ose baba për të, ose axha për të, nga një ran, atyre grave ju jepej e drejta sociale të trajtoheshin si burra, dhe ju hiqej pesha, që të bënin punë të shtëpis, që të lanin këmë të burrave, që të gatuanin si burrat, sepse pastaj bëheshin burra. Por me qëfar qmimi, sepse virgjëreshat e betuara gjithmonë
ishin në mosh fare fare të re, e nuk e morën, nuk e merrnin pastaj mbrapsh dot atë hap që kishin bërë ato vet ose kishte bërë dikush nga familja prej tyre. Kisha një fascinacion për këtë temë. Yjet nuk vishen kështu, nga perspektiva e autores ka qenë një libër i vështirë mu për shkak të temës që trajton, tragjedicitetit të saj, vajzat e trafikuara. Yjet nuk vishen kështu ka qenë më i vështiri për sa i përket tragjedisë, sepse unë jetoja në Zvicër, fëmijët rriteshin e kisha jetën time të rehatshme në atë moment. Punoja për televizionin, bëja çfarë më kishte qefi dhe në atë drejtim kam qenë gjithmonë me fat të madh sepse kam pas producent dhe koleg njerëz të jashtëzakonshëm për sa i përket anës profesionale. Por ishte ajo periudhë që vajzat shqiptare tiranase rrëmbeshin nga shkollat. Gënjeheshin nga vllai, gënjeheshin nga i fejuari, gënjeheshin nga burri. Hajt se po të shkojnë në Itali ose po shkojnë në Francë, të kam gjetur punë si kamariere, të kam gjetur punë si infermiere. Dhe padia ishte aq e madhe, ka qenë një moment, ato vite në Shqipëri ka qenë një no man's land për sa i përket shtetit. Shteti ishte i ri, qeverit binin ngriheshin, ishte një rrëmujë e madhe dhe një rënje e vlerave dhe një shpërfytyrim i shoqërisë shqiptare, e cila nën komunizmin nuk e njihte krimin ordiner, ishte krimi politik, pasaj krim quhej, por mund të futeshe në burg edhe se ankoheshe se kishe vetëm 10 vezë. Dikush duhet të shkruaj për këtë. E me gjitha të, si kur një nën shqiptare, të mos më kishte shkruar atëherë. Unë nuk e di asë sot e kësaj dite se si ajo i gjeti adresën time të shtëpisë në Zvicër. Në përmjet kushërisha, komshish që kishin pyetur prind të mi, diçka e këtil, por ajo nën e dëshpruar shqiptare, e kam letrën edhe tani, dhe sot e kësaj dite. Më shkruaj, e nderuara zonja Dones, ju që jeni një njëri i famshëm atje jashtë, si ishta fare njëri i famshëm, por për mendimin e saj, nga që kishte nda librat e tjerë në gjuhën Shqipe, unë kam një hal të madhë. Për para një muaj kanë rëmbyrë vajzën time për para shkollës. Vajza ime quhet Laura, është 14 vjeç e gjysëm. Dhe nuk ishte asnjë fotografi të agjornume të vajzës, kishte një fotografi të vetën të përpara 2-3 vjetëve, do të thonë fytyra e saj ishte akoma më e vogël. Mbaj mend që kam shpërthyer në lot atë ditë, sepse merr njeriu postën, shkon kutin e postës, merr me gjithë gjërat e tjera, hedh publicitetin poshtë, shikon a kanë ardhur faturat me pagu, edhe ishte kjo letër e kësaj gruaje. Përpara kërkesës së saj ne unë nuk mund të ndalesha. I shkruar në 78 ditë, Yjet nuk vishen kështu, është libër i dhëmbjes së madhe. Është libri që ajo do donte të mos e kishte shkruar kurrë. Kur them që ka qenë libri më i vështirë nga të tërë, sepse pastaj u nisa për një hulumtim të madh për librin, e ndihmuar natyrisht edhe nga policia italiane, nga policia zvicerane, shumë në atë periudhë, nga asistent social në Zvicër, nga vullnetar që shpëtonin vajzat nga rruga. Por që nga ty e deri sa ta shkruaje, unë e kam shkruar atë libër në 78 ditë. Nuk e di, flija 2 ora, 3 orë në natë, a nuk flija, sepse e dija që po të ndalohesha, nuk dija a do mundesha dot të vazhdoja. Dhe ishte një lloj jete skizofrenike, sepse mbaroja së shkruari, mora leje nga puna atë periudh për të mos punuar, sepse në qofse nisesh në mëngjes dhe kthesh nga televizioni në orën 6:30 të darkës, është e pamundur të shkosh një libër për 78 ditë. Mora një periudh nga puna, ju thash, kam nevojë për një periudh, ndoshta do vazhdoj 3 muaj, dhe shkruaja derisa vinin fëmijët në drek, ju jepja drekën, niseshin përsëri në shkollë. Kthehej më shoqi nga puna në orën 6:30, 7:00 kur vihesha për të bërë dark dhe të flasësh me dy fëmijët si u ka shkuar dita gjatë ditës dhe ti të jesh nëna normale, nëna që bën lavatriçet, që shkon dhe lan teshat,
i fut nga, gatuan, bën, dhe kur ata shkonin në gjumë, shkruaja, vazhdoja të shkruaja për sëri. Në një farë mënyre, libri shkroj vetë vetën, pastaj si që ju thash për para, se jam duke përsëritur vetën, ishte, nuk duhet, nuk mund të ndalesh, a? Dhe bëra dhe para, për para disa javësh, bëra një takim me një grup inteligent studentë shqiptar, shumë të ri, që janë tani 20 vjeç, 25 vjeç, dhe që nuk e njohin atë periud, atë faqet zezë të Shqipërisë. Dhe pyetjet e tyre që bënin, ishin, e kishin lexuar librin dhe prandaj dhe mëftuan, e bëm takimin në Zoom, me një fjalë, por për ta mbetet e pa besueshme. Kështu që për mua ishte libër, ai libri ishte edhe një akuzë në një farë mënyre. E çfarë po dilte nga shoqëria shqiptare në atë moment? Do kisha dashur mos ta kisha shkruar, po në kuptimin që do kisha dashur që të mos kishte ndodhur gjithajo që ndodhi. Është autore e temave të ndryshme, por temat e ndjeshme dhe njëkohësisht të forta që ka trajtuar kanë lënë gjurmë të lexuesi. Ajo është autore që pëlqen të jetë në kërkim të drithijeve, ku edhe përpiqet të gjejë personazhet e saj. Natyrisht, nuk kam shkruar vetëm për temat forta, por këto kanë qenë romanet që kanë lënë gjurmë, sepse pikërisht nga që kanë qenë temat të tilla. Vëllimet me tregime, për shembull, janë thjesht art, janë ngjarje të ndryshme, janë shumë më të lehta. Por për një inklinacion timin personal, më interesojnë njerëzit në in the margins of the society. Më interesojnë drithijet dhe hijet më shumë se se dritat, sepse dritat janë të bukura dhe janë fare të lehta për të parë. Por të gjesh forcën dhe bukurinë në njerëz që janë midis jetës dhe vdekjes dhe të gjesh dinjitetin e këtyre njerëzve dhe forcën e tyre që nganjëherë më ka lënë pa fjalë, të lë pa fjalë nëna baballar, vajzat të trafikuara që harrihen pastaj ta ngrenë veten në këmbë dhe nuk e kam fjalën tashti vetëm për tema shqiptare, po flas edhe për ato që kanë bërë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kam bërë dy dokumentar gjatë mbi death penalty, dënimin me vdekje. Pra njohja ime është e thellë për sa i përket emigrimit latinoamerikan, sidomos meksikanit ndaj në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Të shikosh që ata njerëz që nuk kanë pasur një ditë mirë në jetën e tyre, në mes të gjithë vështirësive ruajn një anë të tyre në humanen dhe kanë një lloj drite, nuk u shuhet drita dhe pastaj nganjëherë shikon në Zvicër ose në vende tjera të kamura, ku njerëzit e kanë jetën shumë të lehtë dhe mbyten në një lug uji nganjëherë. Kështu që më interesojnë të tregoj historitë atyre njerëzve të cilët askush nuk u jep të drejtën e fjalës. Askush nuk interesohet për ta. Mbeten gjithmonë pranë hije. Edhe ajo është pjesa e shoqërisë dhe e qenies njerëzore që mua më pëlqen. Letërsia shqipe ka fatin e keq, të jetë letërsi e shkruar në një gjuhë vërtet të bukur e të lashtë, por tepër të vogël dhe kjo e penalizon atë për të përkthyer. Ka autor përveç të madhit Ismail Kadare, sepse kemi një problem të madh, që është problemi i gjuhës vogël. Kur them gjuhë e vogël, jo sepse shqipja nuk është gjuhë e bukur, por sepse është gjuhë në krahasim me anglishten, në krahasim me gjermanishten, në krahasim me frëngjishten. Janë gjuhët e mëdha. Anglishtja është gjuha, mbas 30 vjetësh do kemi kineshqen, natyrisht, por është gjuha universale. Ndërsa Shqipja ka pasur për fat keq shumë pak përkthyes nga Shqipja drejt gjuhëve të tjera. Dhe kjo e bën të vështirë depërtimin e shkrimtarve me emër, të shkrimtarve të talentuar, që nuk kanë asgjë për t'ju pasur zili penave të tjera bashkohore
jashtë kufive të Shqipërisë, në Evropë ose në Amerikë, gjithkund, por filtri është përkthyesi. Tashti ka disa përkthyes më tepër, por përkthimi është pengesa e madhe ose është dera e madhe që të hapet. Dhe kështu që ky është mbetet akoma një problem. Elvira Donis është autore e përkthyer në shumë gjuhë. Por sa e vështirë ka qenë që librat e saj të përkthehen në kaq shumë gjuhë? Unë nuk kam absolutisht asnjë merit, as jam lodhur unë, sepse unë kam një agent letrar në Itali. Dhe kjo është agenti letrar që merret me gjithçka. Shkrimtarët që nuk kanë një agent, dhe shkrimtarët shqiptar dhe shkrimtarët kosovar nuk kanë agent letrar, është jashtëzakonisht e vështirë. Për të sqaruar diçka lidhur me atë që folëm përpara, sa do të bëjnë ministrit, sa do të bëjnë politikat kulturore të Kosovës dhe të Shqipërisë, përkthimi letrar varet shpeshherë nga dëshira e mirë ose nga njohja e gjuhës të një përkthyesi që është i dashuruar me gjuhën shqipe. Por ama është gjerman ose është francez, do të thënë gjuha e tij nga ai cili do përkthej do jetë nga shqipja i drejt gjuhës tij anëtare. Nuk mund të funksionojë përkthimi me një njeri që e ka gjuhë të dytë. Është e pamundur. Ndonë se shkrimtare afirmuar dhe e botuar në shumë gjuhë, Elvira Donis është falenderuese për gjitha vlerësimet dhe kritikat për librat e saj. Është gjithmonë krejsi. Është e kotë bësh hipokritin edhe të thua shë jo, nuk më prek. Një fjale mirë, një kritike mirë, të jep një konfirmim për punën tënde, edhe të jep edhe një shtys për të vazhduar më tutje, dhe të jep konfirmimin, sidomos që sepse ka shumë njerëz që duan të shkruajnë ose shkruajnë, por varet a e ke talentin midis zellit dhe talentit, po s'pate talentin, zelli nuk bën më vete. Kështu që po, është knajsi e ma, është knajsi. Mirë njohëse ndaj lexuesit të saj, megjithatë, Elvira Donis nuk i rekomandon askujt për t'i lexuar librat e saj. Nuk e rekomandoj në kupizimin që nuk më takon mua të them lexoni librat e mi. Leximi është diçka shumë individuale. Daniel Penak vite përpara shkroi manualin e të drejtave të lexuesit. Do të thënë është e lezetshme, janë 10 pikat vetë dhe në njëra ishte e drejta për ta lënë librin përgjysmë nëse libri nuk të pëlqen. Kështu që është nëse dikush e merr librin në dorë dhe gjen veten ose gjen një pjesë bote që i intereson, e lexon librin. Ndaj unë nuk, edhe kur e jap një libër timin për dhurat, nuk pretendoj që t'jeti ta lexoj. Nuk pretendoj që e lexove ti tani, po preset çfarë të më thuash. E bëj në mënyrë simbolike, për miqësi, por sot është bota internetit. Librarit e kanë jetën të vështirë, librarët janë njerëz heroik, por nga njëherë një libër të kap kur ulesh, lexoj 5 faqe ose lexon 2 faqe, nëse gjen diçka që në atë moment të bën një klik si lexues, atëherë e blen librin. Nëse dikush më tha kur doli yjet nuk dishën kështu në gjermanisht, u prit shumë mirë doli, është zakonisht më dhe bëra mjaft takime midis Austrisë, Gjermanisë dhe Zvicrës. Tha, unë e lexova librin tuaj, tha, por ishte libër shumë i dhimbshëm. I them, më vjen keq, por ajo ngjarje duhej treguar. Deri sa e keni quar deri në fund, do të thotë që, dhe ishte, natyrisht ishte një zonjë gjermane, do të thotë që ju interesonte të dinit atë histori, të mësoni diçka më tepër, ose duke mos ditur asgjë tjetër më përpara, të thelloni pastaj diçka më tepër. Për Elvira Donesin, letërsia shqiptare ka autor të cilët lehtësisht mund të botohen jashtë Shqipërisë dhe Kosovës. Nuk kemi vetëm Ismail Kadaren, me gjithë respektin e madh të pa diskutueshëm për zotin Kadare. Siç ju thash dhe përpara, handikapi i madh, pengesa e madhe është që vjen, janë shkrimtarë që vijnë nga një gjuhë e vogël.
dhe ky është një mëkat. Ky është një mëkat. Por ka pena të shkëlqyera që mund të botohen dhe mund të kenë po aq sukses.